Mirë se Vision Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në Visionin e pasdites. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë si çdo pasdite për të ardhur tek ju me personazhe dhe histori të veçanta. Do të jemi në pjesën e parë me një artiste të vërtetë, një vokal i jashtëzakonshëm që ka ditur të tërheqë vëmendje jo vetëm në Shqipëri, por edhe për tej territorit tonë. Kam fjalën për Kleopatra Doklen. Tashmë prej shumë kohësh ajo është vendosur jashtë Shqipërisë, por patjetër që sa herë ka aktivitete që lidhen me atë që është profesioni, por edhe pasioni më i madh i saj, siç është muzika, patjetër që i bashkohet vendit ton. Ne sot do ta kemi në një rrëfim mjaft emocionues me bashkëshortin, do të jetë me shkrimtarin, regjisorin, përkthyesin Zerudin Doklen në një rrëfim që në fakt është ndryshe, si edhe pak në edhe në aspektin personal. Në pjesën e dytë të Visionit të pasdites do të jemi me një personazh që qëndron pas atyre që janë pikturat më të rëndësishme në vend, që na tërheqin gjithmonë vëmendjen në muret e kryeqytetit, në muret po ashtu edhe të qyteteve të tjera. Ka qenë një pikturë e Bledar Çakallit, ajo që ditët e fundit ka bërë që të fitet më së shumti për të, një pikturë që ka histori dhe në fakt flet për Azem dhe Shote Galicën. Kështu që ditën e sotme do ta njohim më shumë Bledarin, na tregoj pak për pasionin e tij për pikturën dhe po ashtu si lindin idetë për të sjell kështu edhe të memorizuara nëpërmjet pikturës ato që janë personazhe shumë të rëndësishme të historisë. Unë dua në fakt që në pjesën e fundit të jeni të gjithë pas ekranit. Do të vi një rrëfim shumë i veçantë nga një prej vajzave që në Kosovë ka dhënë kontribut të veçantë. Mund të them një nga më të jashtëzakonshmet, sepse të bashkohesh në ushtrinë çlirimtare të Kosovës në moshën 14 vjeçare dhe të lësh Gjermanin, patjetër që nuk është pak. Ajo zgjodhje ta bënte këtë gjë me babain e saj, sot do të jetë në Visionin e pasdites, do trofej sigurisht eksperiencën që ka patur në luftë, por nga ana tjetër dhe atë që lindi përgjatë një lufte që sigurisht në Kosovë ishte mjaft e rëndë, historia e saj e dashurisë me Recep Selimin. Do të jetë sot Shipe Selimi, e cila do na tregoj pak më shumë se si u njoh me të, me atë që ditën e sotme në fakt është duke u përballur me një gjyq shumë të rëndë në Hagë, një gjyq i cili do duhet kishte përfunduar në fakt nisur edhe nga gjithçka ka kaluar Kosova dhe ditët e sotme vëmendja duhet të jetë më së shumti duke qenë se Kosova po përballet edhe me alarme që shpesh herë ngrihen në veri të Kosovës. Kështu që do ta kemi Shipen në pjesën e fundit në një lidhje Skype. Siç e do zakoni në fakt në Visionin e pasdites, para se të ftuarit të ulen në koltukun tonë, ne ndjekim një material ndoshta që do të bëj një përmbledhje jo shumë të detajuar, sepse ka shumë për të folur për Kleopatrën, por e ndjekim dhe më pas do të kemi një bisedë me të dhe bashkëshortin e saj. Kleopatra Dokle lindi në Nart, një fshat i vogël në qytetin e Vlorës. Ajo njihet nga i madhe i vogël, madje edhe për tej kufive si një ndër këngëtaret ikon të muzikës popullore. Por për herë të parë artistja ka dalë në skenë me ansamblin e Nartës. Ndërkohë që më 1966 fiton çmimin e parë në Festivalin Kombëtar të Ansambleve Artistike me këngën Një Bahçe me Portokalle. Gjatë karrierës së saj artistike, Doklen numëron 6 çmime të dyta në Festivalin Kombëtar të Radiotelevizionit, duke qenë kaq pranë çmimit të parë. Zëri i saj, përveç krahinave të ndryshme të Shqipërisë, siç është pjesëmarrja e këngëtares në estradën e Kuksit, Shkodrës, Korçës, si dhe Laborisë, është dëgjuar në shtete të ndryshme të botës. Sot, ajo jeton në Sofje, ku për rreth 24 vite Kleopatra është vendosur për të krijuar një jetë të re së bashku me familjen e saj, bashkëshortin Zehrudin Dokle, regjisor dhe aktor, shkrimtar dhe përkthyes, si dhe tre fëmijë të cilët gjithashtu kanë zgjedhur që të ndjekin rrugën e artit. Prej vitesh e larguar drejt Bullgarisë, sonte ajo vjen në studion e pasdites jo e vetme, por së bashku me shokun e saj të jetës, për të rrëfyer detaje nga jeta e saj, si dhe jetesa e dy artistëve bashk. Kënaqësi shumë e madhe t'ju kem të dyve në Visionin e pasdites. Mirë se vini. Mirë se gjejmë. Kënaqësi dhe për ne. E di që jeni zhvendosur prej vitesh në fakt tashmë jashtë Shqipërisë, po siç e thashë në nisje, sa herë ka gjëra që lidhen me profesionin tuaj, më së shumti edhe zonja Kleopatra, e cila i bashkohet spektakleve të muzikës, aty ku mund të shpreh veten para publikut nuk mungon, apo jo? Besoj që është ndjesie e veçantë të rikthehesh në Shqipëri? Ne patjetër. Kurse ndërsa je shqiptar, duhet të vish në vendin tënd, e sidomos kur këndon edhe muzikën shqiptare e vlonjate kuksiane. Atje ku vlon gjaku, normal. Kënaqësi është që ti jesh prezente në çdo
event që bëhet. Vitet kalojnë, apo jo? Vitet kalojnë edhe në njërë duket si kur mësoheni me muzikën, por si është ndjesia juaj? Si janë emocionet kur ngjiteni në skenë? Pavarësir se tashme eksperienca është shumë e madhe dhe mendohet që mund mos ketë më emocione. Si është për ju? Absolutisht. Emocionet gjithmonë janë në rritje. Asnjëherë nuk zvoglojnë, sepse është ajo ndjesia, përgjegjësia, se si do paraqitesh para publikut. Ne këngëtarët jemi si thjesht para gjyqit. Se gjitha i publik që të shef, të gjykon si këndon. Prandaj është ai emocioni, si do paraqitesh, si do të vlerësojnë, si do të shikojnë, a do të buzëqeshin, duart trokitjet e të gjitha. Ama kur del dhe publiku ndizet duart troket, edhe ne shpirtin na kënaqet. A i ka njëjtën ndjesi edhe zoti Zerudim kur i kthehet në Shqipëri, nuk e di nëse ka projekte të cilat ende keni dëshirë t'i vjoni në Shqipëri? O, her pas here, unë, më palni, edhe unë, si regjizor që kam qenë dhe aktor, nuk shkputem dot, aqë kolaj. Me gjithë se mund të them një sekret vogël, teatri mi qeni ku unë kam punuar për 10 vjetë, dhe me estradën profesioniste të Shkodrës, më kanë befasuar se shumë vite me radhë kërkonin që unë pas disa sukseseve të hershme që pata me estradën e Shkodrës dhe me teatrin mi qeni, ngullin këm që të vija, prap të vija një premier. Dhe të them të vërtetën, pas 25 vjetër, gjë që është pak e çuditshme, u ktheva në Shkodër të bëj një premier dhe isha i mrekullum, sepse me një trup të tillë të mrekullueshme, me artist fenomenal, me këngëtar, me orkestër, sa që është e vështirë ti drejtosh, është aq edhe e lehtë të korrish sukses. Dhe unë mund të them me bindje që, siç e tha gjithë publiku shkodran dhe gjithë kolegët e mi, që edhe ajo premiera e fundit që bëra para 2 vjetësh, ishte në të njëjtin nivel, me të njëjtin sukses, u prit nga publiku shkodran, dhe kjo më jep një lumturi të madhe, sepse e kam deklaru që periudha më e bukur artistike e jetës time ka qenë periudha me teatrin dhe estradën e Shkodrës. Nëse që nuk rikthehet, a ju vjen keq që qëndruat 25 vite për të pranuar një ftesë? E po, kështu është jeta tashti me shumë futuriste, si thosh, mund të kesh lëvizje, ndryshime. Edhe mirë që të rikthejmë, sepse janë momente të tilla, besoj, kur ka edhe duart rokitje shumë të ndaj që ju bën kuptoni që ju ka munguar shumë skena dhe Shqipëria, se jo publiku që gjithmonë ju ka ndjerë. Sepse duart rokitja dhe pritja e mirë e spektatorit është ushqimi më i mirë për artistin. Imagino, po nuk pati duart rokitje, po nuk pati knaqësi, ose po nuk pati edhe përshëndetje mas qfaqis, kur shkon edhe në një kafe, ose kur të shef dikush që ka pa qfaqe, ajo është dënimi më i madh për artistin. Unë besoj që shumë prej publikut ju kanë ende në zemër, ju ndjekin vazhdimisht, sidomos kur keni këto rikthime. Ndoshta zoti Zerudin më pak, po Zojan Kleopatra, po ashtu me aktivitetet e saj muzikore, po besoj që i mungoni Shqipërisë dhe shumë ndoshta nuk e dinë që ju u zhvendosët në mënyrë definitive në Bullgari. Ndalemi pak të kjo pikë, sepse ju jeni larguar në një moment që besoj kishit kulmin tuaj, apo jo? Si erdhi vendimi për t'u larguar? Vendimi për t'u larguar, bashkimi. Jo, që kur u martua me deri tashti. Jo, për t'u larguar nga Shqipëria, ka fjallën. Po, atëre, bëm ato lëvizjet si të gjithë. Menduam për më mirë, sepse të dy ishim në artë. Në qoftë se do të punonim. Mund t'a plëcoj pak, Kleopatra. Ne ikëm për shkak të një rastësie. Po, që është e vërteta. Jo se unë bile isha në ko punojës Ministrinë e Kulturës. Po, ndaj edhe ju pyetë, se ka qënë realisht një nga momente tuaja më të mira, përse vitet kërë në shkuam. Jo, s'ka qënë momenti mirë, sepse shkuam në Bullgari, atje kishim dy vajzat që i kishim në shkollë, studente. Edhe ne shkuam për t'i parë. Me djali. Edhe morëm dhe djalin që i kishim më të voglin. Dhe qëndruam aty. Mirë po djali, si Çamarok, loste në për shumë paralele, u hodhë lartë, raposht, i shkiti këmba, i shkiti të nduartë, edhe thevi këmbën. Kur shkuat në Bullgari? Në Bullgari, po. Kur shkuam. Jo shkuam për vizitë në Bullgari. Për vizitë, po. Edhe theu këmbën, atëhere, vrapë në spital, gjetëm asë gjuhën se dini, mas një gjë, shkojmë në spital,
Doktori thot do të operohet. Atëre vun nalçi edhe tha një vit nuk do të lëvizni. Sepse as me makinë, as me avion, as me asgjë, që të mos lëvizte. Po. Edhe pra ishte të detyruar të qëndroni. Ne vendosëm të detyruar. Atë nat u mlodhëm, si më thënë, edhe me vajzat, çuni ishte vogël. Po. Tham ne duhet të shikojmë shëndetin. Kur the momenti më i mirë, në fakt, nën kuptoj atë që ishte për karierën tuaj dhe besoj në Shqipëri kishit vendin për të performuar, për të dhënë gjithçka që ju dini të jepnit më mirë. Zhvendosja në Bullgari që e vështirë, si patjetër me këtë episod, ka qenë e vështirë, po integrimi në Ne, jo, për integrim nuk kemi pas asnjë problem, po ne vendosëm për shëndetin e djalit, por ndërkohë mund të themi që se edhe djali në një interviste ka thënë që mirë që mu thy kamba, se mbetëm në Bullgari dhe me të vërtetë u zhvilluam, edhe djali mbaroi Akademinë e Arteve në Bullgari, është aktor i teatrit kombëtar të Bullgarisë, dhe i janë hap horizontet më sepse ai din edhe 6 gjuhë, ka interpretuar me artistë të shuar të Hollywoodit, me Salma Hayek, me Andrew Brodin, ka filmu këto dit, bile mund t'ua sugjeroj punojnë se televizionit dhe me qenë se në gjeni këtu, se në një produksion italo-zviceran, a i luan rolin kryesor, dhe një film shumë i bukur, me thamë të vërtetën shumë i bukur, dhe unë mund t'a siguroj si dhurat për televizionin tuaj, që t'ua sjellim dhe t'a transmetoni, se është një film shumë i bukur, interpretojnë aktor italian, aktor francez, por djali jon luan rolin kryesor, kështu që është një kënaqësi e madhe për ju, është shumë e madhe. Krenar apo jo? Është kota për këtë pyetje. Nuk ka prind që në momentet të tilla nuk krenohet për fëmijët e vet, kështu është. Siç e tham, patjetër që në ju e gjetët atë terrenin e dur në Bullgari, Shqipëria her pas here mund t'ju ketë munguar apo jo? Keni menduar ndonjëherë që mund të riktheheshit për të qëndruar, për të jetuar këtu apo në momentin që jeni aty me fëmijët nuk ka gjë që ju bën të ktheheni pas? Po tani kemi fëmijët, nipat, mbesët, kështu që nuk e mendoni. Është pak vështirë, po ne kemi fat në raport me të tjerët, se jemi shumë afër. Kështu që ne vim shumë shpesh në Shqipëri. Jo vetëm për rast të koncertesh apo evente ndryshme, po... Po vim se kemi dhe njerëzit tani. Jemi shumë të lidhur me Shqipërinë, po thuj se jemi... Sot jeni gjyshur, t'ju kthej pak pas në kohë, se si jeni njohur, si lindi historia dashurisë, dy artistë, mund të them. Kush do të flasi? A i e tregon më mirë, se shakto. E tregon më mirë, zotë Zerodin, po. Me kënaqësi ju dëgjoj. Jo. Unë të them vërtet, hajde se do e tregoja. Le të qesh edhe publiku. Kur dilte Kleopatra në televizor nga vitet 73, ishte pupa, mu më pëlqente shumë, edhe dilësha në televizor, bardhezi atëhere, edhe thosha, o, ta keshë se ta përqa fosh, këtë. Nana ime, që nana ime plakë, u, si së të jenë turpë, mërë, si fletë kështu. Se më i nani, thosha, që sa e mirë, që është, hajë, ta përqa fosh. Edhe kështu, kishte filluar përqimi nga ekran. Jo, kisha simpatik, shumë më lartë. Dhe kisha një gjirim filmi në Vlorë, me regjizor Muaren Fezën, Gunat për Mbitela. Edhe unë kisha atje një rol të mirë, të bukur. Gjatë gjithë kohës së gjirimet, të thosha, kur po shkoj të teatri Vlorës të atakoj, të kryoj në i variant. Edhe, ato të tjere të njithja, kolegi kisha, shkova në teatr, kur ndigjoj vetëm një takë, shumë, vajzët, tak, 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 Kleopatra. Unë thashë se po kryoj në i variant, kjo s'ma vari fare, s'ma fishtë të lejqë. O, thashë. Kjo e bënë më tërhej se historinë. O, kjo është si punë grepi magnetë. Hej, Bella. Por ndërkohë, pas nga një muaj, dy muaj, ishte një festival i estradave profesioniste, ku bëhesh në Kukës. Po. Nuk patët mundësi komunikimin në këtë herën e parë shumë pa. Jo, mazava s'ma fishkëlloj u fare. Edhe, atërë unë duhet një lash gjerimin për cako dhe duhet shkova në Kukës, sepse estrada Kukësit pa më nuk kishte sesi, se isha dhe me kryesori. Edhe Vlora ishte, edhe shumë estrada tjera. Thash, e bela, thash ti s'ka Kukës, s'ka Kukës. Do t'je kryoj kushtet atila që s'ka ku të shkoj, as majtë as os djathët. Edhe vinë katër prima donat e Vlorës, ndërtoa dhe Kleopatra, edhe unë për para, a, thashti, ha, ku do shkoj të? Nuk ka,
Ato të tjera të treja më njifshin. Po. O, Zerudin, zile, kjo, a, kështu. E tako, kështu. Mm-hmm. Edhe unë gjitha si mastiq, si e thonë lafit, op, shku më tje të sala ku do bëhesh ajo. Performanca. Jo, ishte... fillimisht do bëheshin ca regula, se atëhere në atë kohë bëheshin 77 në flitit. Po. Bile Anastas Kondo, në ndjes pas, ishte zmenës ministrë e kulturës, në antari komitetit qëndror, mm-hmm. filloj me dhalë, ca këshila unë ula, bashkë me Kleopatrën, se si unë dalë, thash, s'ka ku shkon më. Edhe po i tregoj atë. Por ju ka lejuar dhe Kleopatra se erën e parë ishte shumë e ftohtë. Jo, jo, po edhe prapë ishte. Jo, jo, prapë ishte ftohtë. Prapë ishte ftohtë, prapë ishte ftohtë. Po ma von ka thënë se çfarë i ka tërheq, po që më ka marrë shpirtin. E po këtë do na e thotë Bezoja Kleopatra. Po ma mirë të mund e ka thënë. Edhe po i tregoj unë këtë historinë e nanës time edhe televizorit. Kjo, po, aha, i, të roqëm vëmëndin e të delegumit, shefit, o Zerudino, a mund të flasë unë ta, apo do flasë ishti? O, më falë, më falë, e edhe këshu. U kryua momentin. Ska gjitha të ditë të festivalit, bëm bashk, bashk, kur u mbaroj festivalit, do bëjsh një koncert me numrat zgjedhur edhe në shesh. Natyrisht, në atë koncert ishte zgjedhë edhe ajo edhe unë. Mm-hmm. Zhvillohesh koncerti, po mas koncerti do bëhesh një dark, se kjo është shumë interesant, pak me humor. Dark e madhe, gjithë artistët, pa. Në hotel turizmi në atëherëshëm të Kuksit. Edhe kjo bëri një gabim të vockël që më dha mundësin për ta kapë në grep. Tha, do vish në dark? Mm-hmm. Jo, i tha shumë. Thjesht për ta... Për ta provokuar. Për ta provoku, jo. Mm-hmm. Si, tha jo. Po jo, thash, nuk vi. Ua, tha. Se ato e gjithë artistët do jenë se kjo më kishte panë që faqe dhe i kishte pëlqyr. Mm-hmm. Ja, unë thash për momentin se ishe me ato kolegjet aty edhe ky doli kishte një rol kështu gjys lëkuriqi edhe kishte këtu të vizatuar rezideke, një kafk. Mm-hmm. Mirë po, ishte muskuloz, ta pa në mosh të vetë. Edhe unë thash, ua, pas ka dim ku kësë janë, ka që të mirë këtu, edhe këto me njerë, kanë shkuar i kanë thënë, Kleopatra t'ka pëlqyer. Ky është gabimi që bëri. Jo, jo, gabimi është tjetër që. Tashti gabimi mirë këtë informacion e kisha unë. E them, a, tashti do bjerë në rjetë. Dhe kur më thotë më kërë, si më rëzo vish atje? Unë jo, ngula këmë. Tha, që di, tha, edhe unë e pashë që mos po tërhiqet, tha, vetëm me një kusht vi. Qëfar kusht, tha, kjo ko. Tha, të bëjmë valzimin e parë bashkë. Oh, thë, këtë më, pësë është një problem. Eh, mirë, thash do vi. Edhe të shti, shikohet teatrin, sala plot, në njenin cep e strada e Vlorës, në cepin tjetër e Kuksit, të tjerët të shpërndarë. Pa. Unë bajten ato fjalimet, ato dollit e famshme, edhe fuqin e kanë damat, se ishte valzimi. Mm-hmm. Valzimi parë gjithmonë ishte shumë, kërkush nuk me merte atë kurajën të qoë. Gjithmonë si se marrin guximin. Por vetëm në një moment salla heshti. Absolutisht një heshtje totale. Pse? Është ngrit Kleopatra në këmbë. Edhe të gjithë shikojnë ku do shkojë Kleopatra. Edhe pak një gjuhë ajo taka tak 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 në diagonal. Mhm. Imagjino salla shumë e madhe. Të gjithë ku po shkon kjo? Edhe unë ndjeva pak në zorë se kjo kaloj gjysmën e diagonales, mm-hmm. edhe merdi pak si jo shumë gentlemansko, edhe u qova në kamë edhe unë. Wow! Filloj valzimi, as kërkush qohet, as një, si kur ta kishin bo me fjalë. Unë u bëra me vravete. I them orkestrës që unë isha regjizor, po? Do me ja bëj me shenjë kështu. Do me ndaloj valzimin, po, bomba. Mm-hmm. Ata jo. Mërë, thash, këta janë mirë, më në të kresa jo. Unë u them kështu, këta jo. Kur marrë veshë një nga komiteti partijës, u thoshte
Lërini, vazhdoni. Loja. Besoj sikleti nuk ka qenë për Kleopatrën, apo jo? Ishte një zonë sikleti. Jo, jo, jo. Po jo, unë nuk vaj zonjate, duhet të ta merrit para së këtij gjë. E kujtoni me nostalgji, më vjen mirë në fakt edhe nga mënyra si e tregoni këtë. Jo, dhe aty pashti fillova dhunë ujin atos. I thëmë, disi e vëshmonë, këta e bënë me qëllim, po thash, edhe vallëzimin e dytë me mundë, po më fakt. Edhe kështu rolli historia, pa ja, problem. Prit edhe i sekond, edhe i sekond, lutem. Vallëzimi i dytë, tuturë se u ndru kush e kishte të drejtën me zgjedh. Shkuan 3-4 veta, 5 veta, kjo i ktheu të gjithë, sepse kishte thënë. Se kishte dhënë fjalën të dytën. Ua, çfarë bëhet? Atëherë u çova unë. Ti deri në diagonal shkova te Kleopatra, e mora Kleopatra për inat, ma tash ti thash, le të bëhet çat bëhet. Vallëzim, aty në vazim i them, se më shkrepi më kot, të shima, i them, do të them një budalëk, po ti mos reago, të lutem, i thash, i të bëj sikur së një gjon, bëj, po folë, thëm, a du martuesh me mu, thësht, unë e kam vendosë, tani, plot guzim, po, a jo vetëm më pak shu, se ma e shkurë së unë është, pak shu, me nën tekst më ky mirë, shka me në të kresë. Dhe qëpar tha? Nuk tha asgjë. Absolutisht nuk tha asgjë. Jo, jo, i thash unë, jo, mos fol, nuk dua asgjë. Vazhdo, se unë tash i regjizor, vazhdo vallëzimin, thash, mos u shqetëso. Thash, dhe në qoftë se do të kthesh përgjigje, këtu mas një viti do bëjmë dasmën. Dhe vërtet mas një viti me 24 shtator bëm dasmën aty. E keni bërë aty? Po, në atë vend. Kjo ishte jashtëzakonshme. Kështu që përfundimi ishte 45 vjet martes. 45 vjet e ca muaj e ca ditë. Është më preciz dhe më romantik me sa duket, ëh? Është shumë romantik. Është shumë romantik. Ka qenë e vështirë marrëdhënia e dashurisë mes dy artistëve, kush ka qenë më xhelozi? Ah, jo, ne xhelozi kështu nuk kemi patur. Po mendoj se ky ka pas një xhelozi të heshtur. Pa e treguar, pa e shpaqur. Mendoj. Rëndësi ka që nuk ka që në egzageruar. Keni që në gjelozit të vredin e pranoni? Jo, unë them, s'ka pas vend gjelozit, mund them që ka pas eksplozion dashurie. E po s'pati pak gjelozit nuk ka dashurie, thonë. Kemi qënë gjithë morë bashkë. Kemi qënë gjithë morë bashkë. Që nga shpia dirëshim bashkë në punë. Bashkë në pazar, bashkë me fëmit, pasaj kur filluan në erdhëm fëmit, bashkë në për koncerte, turnera, këte janë dhe, gjithmonë kemi qënë bashkë. Edhe kur kisha unë dhe s'kishte ky, vinte do më shoqëronte, si që po më shoqëron, do me dhenë, asë një shkëputje. Keni qënë gjithmonë bashkë? Kemi qënë gjithmonë bashkë. Se në patra ju nuk keni qënë pak gjelozë për zotin Zirudise, edhe në atë ko, po edhe sot është një zotëri shumë i pashëm. Jo, s'kemi pas gjelozi. Jo, di që ka thanë kur ka ardhë në drejtim të festivalit. Mos më shkesht këmba në kukë. Në kukë se më ngull. Aty ku thua mos, aty shko. Jo, i kanë thanë shoqë, drira arë se e vajzere. Me gjitha të. Mos bëj deklarat të jemi sot, me tre fëmi, dy vajza një djale, tre nipa. A jeni përduar një njërë që jeni larguar nga Shqipëria? Shiko, tashi, Shqipëria të mungon, sepse është vëndi jotë dhe s'kes e si, pa tjetë në mungon. Ri, pasaj themi, a ikim? Edhe si kur asë një gjithë mos kemi, do ikim. E me ndoni këtë gjithë? Pa tjetë, jo për përgjithmon, jo. Vim e shkojmë. Për të shmatë, ngrot lidhje. Sepse familja, kur janë të gjithë bashkë, je në regu, nuk ka asë një munges. Pasaj të tjerët, po patë mundësi, do shkosht të ndjekës. Pasaj dhe ne, në Sofje, jemi integru në mënyrë... Nuk kemi... Nuk kemi në dalim... Nuk ndjehemi të uaj. Se fëmijët, për shemull, janë shumë... Vajza e dytë është këngëtare një orë atje, ka klipe, televizion, djali non-stop në për televizione kontare, intervista... Naturisht të jesh aktor i teatrit kombëtar dhe jo aktor do si do, po aktor që ka një humor atje që a i lunë ndër të tjera edhe rolin e herojt kombëtar të Bullgarisë. Edhe thonë ato shokët, po, qash kjo punë, më në që mandën,
ky vjen nga Shqipëria dhe lu rolin e heroit kombëtar të Bullgarisë. Edhe ai pritet nga smuso. E vini ra se un jam bullgar i vjetër. Tashmë është bërë në fakt edhe duke qëndruar kaq shumë vite patjetër që shumë i treguar. Shumë mirë. Ju kemi pasur. Në fakt zonja Kleopatra ka qenë edhe në skena të tjera përveç asaj të Bullgarisë dhe Shqipërisë, në skena nga më të ndryshmet. Cili ka qenë publiku më i ngrohtë? Publiku më ngrohtë Shqipëria. Përveç Shqipërisë, sepse patjetër Shqipëria është e jashtëzakonshme dhe besoj mirë për të mund po. Kina ka qenë, domethënë, takimi i parë që kam bërë me botën jashtë. Kam qenë 16 vjeçë kur kam shkuar. Edhe 17 mbusha atje, se ishte dhjetori, domethënë nga dhjetori, atëherë kam mund datëlindjen. Edhe ishte një pritje madhështore. Unë atëherë kam patur këngën Një Baçe me Portokalli, 16 vjeçë. Po, një nga këngët atë historike dhe me ansamblin e shtetit. Me ansamblin e shtetit ishim në Kin. Para se të fillonte çfaqja, dilte njëri atje në sken dhe e kishte me nota, jo vetëm ai, po gjithë salla të shkruar dhe me nota. Edhe dilshi këndonin këngën. Në Baçe, o me portokale, se atë dini. Kinesce. Dhe filoni, sa filon të njëri, jepte atakun, ata filon të gjithë sala këtë këngë. E këndoni, kishin si hymn. Çdo çfaqe që bëhesh, do të këndohesh kjo. Në gjithë Kinën, se ndë një... E njënin edhe në Kinë këngën, e këndoni. Po sepse e këndova unë. Partia mua kishtë të saktu. Se e kishin të detyruar. Po, se ne i futëm një tekst... Pak politik. Po. Dhe atëherë si ishin ato strategji. Kur ishim ne ishin këto tradicionet tranzicionet që ishin Tacibao revolucioni kulturor në Kin. Edhe ishte shumë me efekt. Edhe kishin mësuar që të gjithë këngën. Po të them hapesh si pari. Po muaj e gjys kanë qenë. Po, këndu kjo. Kënaqësi e jashtëzakonshme. Ishte një kënaqësi shumë e madhe. Pastaj atje festova dhe datëlindjen. As vetë unë nuk e dija, kur më vinë ata duke kënduar me tortën në dorë, në atë salën e madhe. Mos haro se ajo sala ishte ka gjigante, sa unë shifsha vetëm tym kur këndohesh. Nuk dalloje do të kokë njëriju, sa shifshin me binokull. Salë gjigante. Kontakt i parë ka qenë i imi aty në Kinë. Një zë jashtëzakonshëm që edhe sot vjen. Unë një kam një pyetje fundit nëse do të kishit mundësinë edhe do të riktheheshit në Shqipëri për të patur një projekt. Do ta realizoni? Do të kishte një këngë të re nga Kleopatra? Do të kemi së shpejti. Do të kemi së shpejti. Do të kemi së shpejti një këngë të re. Lonjate. Patjetër. Që do të xhirohet në Shqipëri, besoj. Patjetër. E theksoj që Vlonjate dhe jo Kuksiane. Vlonjate, se... Vlonjate, aty është e kam një dy më dhe mi zjen gjako aty. Jo, me gjitha të është për të theksu, jo për se është Kleopatra, me të vërtet, ajo e bërit vetën edhe këngën Kuksiane. Aqë bukur e këndonte sa e pranonin dhe thoshin është nusja jonë. Gjithë Kuksi e thoshin është nusja jonë. Me këngët lumjane, kuksiane, i kënon të në mjërë perfekt. Në gjitha dimensionet, që këndi përshtate e që përdulloj ritmi. Unë kam ju pjetë të fundit edhe për Zotin Zerudin, tashmë shumë krenar për lajërtin. Besoj, por nga ana tjetër, nëse do të kishit, mundësin që të kishit një film, një rol me të. Besoj, do të ishte akoma më e madhe. Po e keni menduar në njërë që mund të keni një film, një realizim, një projekt me të? Shiko, këtë punë i mendojnë regjizorët. Në vesh të regjizorët, po Laerti e ka shtruar në njërë pyetje nëse... Jo, a i ka dëshirë, me thanë vërtetën dhe unë kam miqë shok regjizorët të Shqipërisë që i njoftë, që kam gjiru me to filmë, por do ishte shumë interesantë, Laerti kërkon shumë, do mënë edhe e njef edhe gjuën Shqipe nuk ka asë një mangësi, sepse a i din 6 gjuhë, ju thash, që... Do ishte kënaqësi. Do të ishte edhe për ne kënaqësi shumë. Po ndoshta mund të jetë si një fillim i mirë nëse televizioni Vision Plus do të pranoj që t'i dërgoj filmin ku luan rolin kryesore. Do t'ishte kënaqësi shumë e madhe pa tjetër. Për mua ishte shumë kënaqësi e gjithë biseda. Unë ju falenderoj shumë, uroj të keni suksese gjithmonë, jam e sigur që keni enda shumë për të dhëmë, pëse jo edhe në Shqipëri, po edhe më tej. Falenderit shumë e madhe. Falenderit shumë e madhe. Ishte kënaqësi shumë e madhe. Falenderit. Ne do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare. Rikthehemi vetëm pas pak.